Ftuar në studio kemi zotin Petraq Milo, këshilltar për çështjet ekonomike i kryeministrit. Zoti Milo, faleminderit që erdhët. Faleminderit, mirë mbrëma. Në mbledhjen e fundit të qeverisë që është mbajtur, në paketën e re të prezantuar nga kryeministri, ndërhyrja e parë parashikonte nxitjen e prodhimit nëpërmjet heqjes së çdo takse dhe tarife për gjithçka e cila ndikon në sistemin e prodhimit në vend. Çfarë ndikimi do të ketë kjo nismë? Sigurisht që përpara se të flasim për ndikimin, është e rëndësishme të flasim për paketën fiskale, e cila ka 3 detyrime kryesore, do thoya, rana të parë është prodhimi dhe punësimi, nxitja e prodhimit dhe njëkohësisht ana sociale e kësaj pakete fiskale. Masat apo vendimet që marrin janë vazhdimsi dhe të ligjeve që kaluan gjatë vitit 2012 dhe në përputhje të vazhdimsi të tyre ligjeve që kaluan zbatohen ose vjen në zbatim të ligjeve në mjet vendimeve të Këshillit të Ministrave, që janë rreth të parë taksat që nxisin investimet, që është taksa e heqja e TVSH-s për investimet makineri dhe pajisje, pra për investimet kapitale, që kanë vlerën mbi 50 milion lek. Kjo është tepër e rëndësishme, nisur nga fakti që Shqipëria gjatë këtyre viteve, gjatë këtyre 8 vjetëve do thoja, ka një rritje të kapitalit investues, si të brendshëm dhe të huaj. Pra, kjo erdhi si rezultat dhe jo vetëm në përgjigje të situatës që është krijuar për shkak të krizës, e cila kërkon, si të thuash, masa të reja për të nxitur prodhimin, po njëkohësisht edhe për faktit të përqendrimit dhe krijimit të kapitalit në sektor të cilët neve tashmë i dimë, siç është energjia, sektori i infrastrukturës, sektorët e bujqësisë etj. me radhë. Kjo është një masë e rëndësishme për të nxitur investimet kryesore dhe sigurisht në radhë të parë dhe në radhë të dytë prodhimin dhe punësimin e këtyre sektorëve. Element tjetër është heqja e TVSH-s në zbatim të kësaj nisme përsëri për gjitha makineri dhe pajisje që lidhen me agrobiznesin. Pra, gjitha industria e lidhur me këtë sektor. Flasim çaj përket pemtarisë, i përkas agrobiznesit në fushën e përpunimit mishit, në bimën medicinale, prodhimin e bukës, e mjellrave, etj. Pikërisht fakti është që jo vetëm siç e përmenda arsyet dhe situata krijon dhe kërkon, do të thoja, reforma të reja, por dhe krijimi të një baze reale gjatë këtyre 8 vjetëve me programet konkrete në cilët i shkuam në ndihmë të bujqësisë, programet për mbështetjen e frutikulturës, për mbështetjen e veshtarisë, mbështetjen e ullimeve, mbështetjen e arorëve, mbështetjen e industrisë së qumshit etj. me radhë. Pra, peshkimit gjithashtu, pra u krijua një bazë e cila e zhvillimit të kësaj industrie. Dhe sigurisht, kur krijohet një bazë, sigurisht praktikisht kërkohet që të bën lehtësia më tej në mënyrë që ta nxjisë akoma më shumë prodhimin e këtyre industrive. E treta ishin heqja e gjitha TVSH-s për makineritë dhe pajisjet për punim aktiv. Flasim që industria në radhë të parë që është reprezentative, përfaqësuese e kësaj industrie është industria e fasonëve. Është një nga industritë më kryesore të cilat ka ushqyer në fakt eksportet të cilat eksportet shqiptare dhe vitin 2012 kanë shënuar një rritje mbi 10%, krahasuar me vitin e mëparshëm. Pra, tregon që pavarësisht nga situata në cilën ndodhet rajoni dhe më gjerë, përsëri Shqipëria arritet të ishte konkurruese, do të thoja, dhe është një nga treguesit apo një nga dhe do të thoja qëndrimet që dhe institucionet ndërkombëtare kanë shprehur që Shqipëria ka shprehur një aftësi konkurruese në tregun e huaj për të rritur eksportet e saj. Është pa diskutueshme dhe është tepër e nevojshme në këtë situatën që është krijuar dhe situatën në cilë është industria fason, marrim si shembull, që heqja e TVSH-s është një nga lehtësirat më të mëdha që krijohet i biznesi. Tjetër, në fushën e prodhimit, do thoya heqja e TVSH-s për gjitha lëndët e para që i përkasin bujqësisë, siç janë plera kimike, farat, fidanet etj. me radhë. Pra, kemi do thoya një paket e cila përmbyll në fushën e agrobiznesit, po ta marrim, dhe të bujqësisë përmbyll jo vetëm do thoya lëndët e para që përdoren për prodhimin bujqësor, po njëkohësisht përmbyll dhe të gjitha investimet që përkasin fushës së zhvillimit të agrobiznesit. Shqipëria ka një potencial i cili është zhvilluar më tej dhe stimuluar gjatë 2 programeve konkrete të qeverisë në 2 mandatet
që kemi kaluar. Dhe kjo arritja e një rezultati, ose arritja e një përqendrimi, apo arritja e një niveli të lartë e shprehur kjo dhe mëritin e eksportit, rritjen e prodhimit vendas agrobujqësor, jo vetëm për eksport, por edhe për zvendësimin e prodhimit agroindustrial, agrobujqësor, i cili importoi dikur nga jashtë. Dhe vetë zvendësimi i kësaj është një sukses i arritur i këtij prodhimi. Pra, kjo krijoi të gjithë klimën e përshtatshme për të krijuar lehtësira të mëtejshme, pra zbatimi i një reforme fiskale konkrete në kushtet konkrete. Po, në deklaratën e kryeministrit gjatë mbledhjes së qeverisë deklaroi gjithashtu se ndërhyrja e dytë do të jetë në krahun e punës në vend. Pa shkuar ke krahu punës, do thojë fushë tjetër në cilën është një sektor prioritar të qeverisë është energjetika. Ne duke pretenduar dhe duke pasur prioritet një sfidë në prodhimin e energjisë elektrike, nisur dhe nga kërkesa e madhe që ka dhe domosdoshmëria dhe rëndësia e madhe që ka prodhimi i energjisë elektrike, duke pasur gjithashtu parasysh që kemi në vijim janë rreth 300 centrale që ndërtohen, sigurisht që lehtësimi drejtim të heqjes të vëshës për dy lëndët e para që janë bazë për në ndërtimin e centraleve, siç është çementi apo hekur, ishte tepër e rëndësishme. Dhe kjo është në vijim të, do të thoja, të një strategjie për të mbështetur konkretisht një sektor i cili rezulton që gjithë investimet dhe politika e qeverisë që është bërë kanë nxitur investitorët e huaj dhe vendas për të investuar në këtë fushë. Drejtimi i dytë, do të thoja, i paketës fiskale ka të bëjë me atë që i përket punës. Janë disa element në këtë paketë fiskale. Ratë parë është elementi i rritjes së pjesës së pataksueshme për të ardhurat personale. Sot aktualisht përpara sistemi, domethënë, i të ardhur, taksimit të ardhur personale bazohej mbi një sistem që nga 0 deri në 10.000 lekë të reja, për pagat ishte në 300.000 lekë, taksimi ishte 0 dhe mbi atë paguhej 10%. Ndërsa me vendimin e ri kemi për pagat që janë në 300.000, nga 0 deri në 300.000 taksimi shkon në 0. Pra, punonësit që mund profitojnë një masë e gjerë, do thoja, punonësit si në sektorin publik, po ashtu kryesisht në privat, që llogarit rreth 150.000-200.000 punonjës, profitojnë direkt nga kjo ulje apo heqje e taksës mbi të ardhurat personale, e cila faktikisht mund të përkthehet dhe me një rritje të ardhurave të tyre në 10%. Për ato paga që janë nën 30.000 lekë të reja. Por njëkohësisht kjo krijon një mundësi tjetër lehtësuese për investimin, po ashtu për punësimin dhe sigurisht edhe për zbutje uljen e informalitetit e merat. Pra është një taksë direkt, ulje një takse direkte, taksës ajo që quajmë ne taksën e punës. Element tjetër janë të paketës fiskale është nxitja për punonjësit e rinj. Ideja është që të ulet sa më shumë bara fiskale e punonjësve të rinj. Pra punonjësve të marrë për herë të parë, dhe qeveria ka vendosur që në 3 vjetet e para, për këta punonjës, qeveria të marrë përsipër të gjitha detyrimet që lindin, që për pagesën e taksës mbi të ardhurat personale, qofse, domethënë, ka mbi nivelin e përcaktuar me ligj, me mbi 30.000 lekë që sa më parë, po njëkohësisht dhe pagimin e detyrimit për sigurimin shoqëror, për sigurimin shëndetësor, dhe brenda kësaj pakete ka dhe një element tjetër social, i cili është social dhe i punësimit sigurisht, që është që shkon drejt për drejt në ndihmë si të punonjësve të rinj, po ashtu dhe të punonjësve, të flas për sektorin privat, është marrja përsipër pagesa shpenzimet për kualifikimin e këtyre punonjësve. Pra, është një paketë e cila si në rastin e që përmenda për sektorin energjetik apo në rastin e sektorit të agrobiznesit edhe punimit aktiv, është një paketë do thoja plot e cila mbyll jo vetëm uljen e barës fiskale për të ardhurat personale, po njëkohësisht e trajtimin e punonjësve të rinj të cilët merren rishtas, e cila është një lehtësim, do thoja, jashtëzakonshëm për sektorin privat. Dhe gjitha kjo shkon faktikisht për nxitjen më tej të biznesit për të punësuar, për të marrë njerëz, për të kualifikuar, për arsye se biznesi ka një presion të jashtëzakonshëm për shpenzimet që kanë për kualifikimin e punonjësve. Kjo krijon edhe kapital për investime të mëtejshme, sigurisht nga ana e biznesit. Ne Shqipëria në raportet ka një nga veçoritë kryesore, një nga prioritetet
do thoya e Shqipërisë, është, do të thënë, niveli, do të thoya, i konsiderueshëm i arsimor dhe i njohurive të punojësve. Kjo shkon më tej në, do thoya, në ndihmes, në mbështetjen e këtyre trajnime, kualifikime, në mënyrë që edhe bizneset, sidomos kryesisht të flas bizneset e artizanatit, bizneset e përpunimit të industrive të vogla përpunuese të tjera, të cilat kanë nevojë kanë një, do të thoja, një përqendrim apo një përdorim të fuqisë punëtore të konsiderueshme, por kanë nevojë edhe për kualifikim të këtyre punojësve. Zoti Milo, reforma fiskale do të përfshijë edhe sektorin e biznesit, të gjitha inputet që do të shërbejnë për prodhim në këtë sektor. Konkretisht, çfarë nisme do të ndërmerret në këtë drejtim? Unë e përmenda, nismat janë në radhë të parë heqja të VSH-s për gjitha inputet, flasim për plerat kimike, flasim për lëndë, më thënë, inputet e para që përdoren qoftë në prodhimin bytësor, që është një lehtësi dhe ndihmes drejt për drejt ndaj fermerëve, po ashtu në industrinë e peshkut dhe në gjithë sektorët të cilët përfshin nxitjen e prodhimit të bytësor dhe agrobytësor. Njëkohësisht është menduar dhe paketën fiskale të qeverisë heqja e tarifave doganore të gjitha këtyre produkteve, njëkohësisht do të shtojë këto industrinë, domethënë gjitha produktet e plasmasit që shërbejnë si lëndë e parë në prodhimin e serave. Pra, do të thoya është një përfshirje e plot, e konsoliduar, do të thoya, e gjitha këtyre qoftë lëndëve të para, qoftë makinerive, qoftë pajisjeve, për të lehtësuar, do të thoya, prodhimin. Mos harrojmë, një nga masat e tjera të paketës nuk është vetëm thjesht prodhimi i madh, që flas me energjetik, domethënë me investime të konsiderueshme, është për sektorin e bujqësisë, sektorin aktiv, por mos harrojmë dhe kemi sektorin e biznesit vogël, cilët hiqet TVSH-ja për gjitha makineritë dhe pajisjet që shkojnë për përpunimin, do thoya, që shkojnë në përdorim të biznesit vogël, që janë bizneset në qoftë në prodhimin e brumarve, qoftë në prodhimin e ëmbëlsirave të tjera. Pra, hiqen gjitha. Dhe kjo është një lehtësim apo drejt për drejt ndaj biznesit vogël, po ashtu dhe taksa e pronës, të cilën do janë detyruar të paguajnë bizneset e vogla në një nivel të caktuar, në një nivel të caktuar. Pra, është një tërësi pakete fiskale e cila shkon drejt për drejt në ndihmë të gjitha niveleve të biznesit, qoftë vogël, qoftë madh, qoftë në fushën e prioritare, që flasim energjetika, flasim që bujqësia, agrobujqësia të tjera. Kjo do të thoya është një nga paketat, një reformë fiskale e gjeneratës, do të thoya, më të mëtejshme. Ne shkojmë pse vjen në këtë moment? Sfidojmë. Sigurisht pse vjen në këtë moment, gjithmonë pyetja pse vjen në këtë moment është ndoshta mund të jetë dhe, do të thoya, nuk mund ta paragjykosh pse vjen. Unë mendoj që duhet krijohen kapacitetet dhe krijimi i kapaciteteve dhe investimeve detyrimisht dhe normalisht çon në një lloj presioni, do thoya një lloj kërkese të mëtejshme për nxitjen e prodhimit. Pra, nuk mund të flasim për heqjen e TVSH-s për hidrocentrale në një kohë që nuk ishte, do thoya, një zhvillim të këtij sektori. Pra, zhvillimi masiv, interesi masiv, prioriteti i qeverisë dhe interesi, siç e përmenda, i investitorëve në këtë fushë për të nxitur pritur prodhimin, sigurisht që sjell dhe do thoya reflektimin e qeverisë për të krijuar lehtësira të mëtejshme. Krijimi një baze si rezultat një programi të qartë, do flas marr shembull e bujqësisë, me programe të cilat shpeshherë dhe u paragjykuan, krijuan një bazë të fuqishme, që sot ne aktualisht ne jemi praktikisht e shikojmë në tregun, do thoya, në tregun shqiptar, në tregun e brendshëm, që prodhimi bytësor vendas jo vetëm që është rritur, po ajo që përmenda ka zvendësuar pothuajse gjitha importet që kryeshin më parë. Por pa u krijuar kjo bazë, nuk mund të flasësh, do thoya, për lehtësira apo hartimin e politikave, të cilat nuk kanë sens për tu aplikuar. Dhe e rëndësishme tjetër është që sot aktualisht në gjitha vendet e Europës apo më tej, fjala kryesore është rritja e ekonomike. Pra, jo vetëm për shkak të përballimit të krizës së situatës, por dhe për shkak të vazhdimësisë apo të krijimit të një
do thotë një klime të favorshme për nxitjen e prodhimit dhe nxitjen e konsumit. Shqipëria ka në këto 8 vite e kaloi me sukses krizën dhe efektet e saj. Po të shikojmë rezultatet e vitit 2012, rezultatet të cilat kryesore i kemi një rritje të punësimit me 0,35%, krahasuar në vitin 2012, 2011 krahasuar me 2011 përsëri ka një rritje të punësimit, pra ka një rritje të vazhdueshme të punësimit, ka një rritje rreth 2% të rritjes ekonomike, pra një rritje pozitive, një inflacion 2%, një kontroll të deficitit buxhetor prej 3,5%, pra një borxh publik prej 60%, një rritje të eksporteve mbi 10% krahasuar 2012 me 2011, ka një norm interesi në vazhdimësisht në ulje që nxit akoma më tej dhe është një faktor nxitës sigurisht edhe për investimet e brendshme në 4%, aktualisht është zbritur në 3,75%, ka një rritje të investimeve tuaj në 5% dhe do të thoja sektorët që janë spikatur në rritjen ekonomike në këtë hapësirë apo në të rritje pozitive për 2% kanë qenë kryesisht dhe sektori bujqësisë me një rritje rreth 6% krahasuar në vitin 2012 krahasuar me 2011. Pra, të gjithat parametrat e treguesit kryesor makroekonomik dhe ekonomik kanë qenë pozitive dhe kjo është një përgjigje e gjitha reformave që mori qeveria shqiptare që në fillim të vitit 2005 deri vitin 2008 para fillimit të krizës. Dhe kjo siguroi do të thoje një epërsi, një avantazh për të përgjigjur dhe për të balluar të krizë. Tani sigurisht që situata e re kërkon masa dhe reforma të reja, të cilat po kryen dhe shpresojmë që vitin e ardhshëm, vitin 2014, këto do japin rezultate të përnjeshme, pse? Për faktin se janë në sektor në cilët shkalla e kthimit në këto sektor është shumë e shkurtër, siç flasim për rasti bujqësisë apo rasti i agrobiznesit. Pra, ne jemi të bindur që ajo lehtësi që jepet sot dhe ai efekt që mund të ketë në buxhet do të ketë një efekt tepër pozitiv në qoftë në rritjen e prodhimit, qoftë të punësimit për vitin e ardhshëm. Efekti i cili thatë që do të shihet në 2014, por zbatimi i këtyre pikave kur do të nisë? Zbatimi kur do të filloj prodhimi vendas përfitojnë nga ato? Vendimet për hekurën e çimeve kanë kaluar, vendimet për të gjitha përheqjen e të vështirësisë së inputeve ka kaluar, janë 2 vendime të cilat në parimisht kanë kaluar, por në diskutim me Komitetin e Biznesit është pranuar që të shtohet lista, do thoja, e makinerive dhe pajisjeve që përdoren për përpunim aktiv, po ashtu dhe makinerive dhe pajisjeve që përdoren në industrinë e agrobiznesit, në mënyrë që të plotësojmë dhe do thoya marrim parasysh të gjitha kërkesave apo komenteve të ardhura nga grupet e biznesit, konkretisht nga dhomat e tregtisë, gjë që do reflektohen dhe parimisht vendimet janë marrë nga Këshilli i Ministrave në pothuajse në gjitha ato vendimet që e përmenda. Në sektorin e peshkimit aktualisht jemi duke përgatitur një plan zhvillues për këtë sektor, të cilin kryeministri e ka vlerësuar si një pasuri mjaft të madhe të kombit. Aktualisht, në mos gaboj, jeni në fazën e konsultave me grupet e biznesit, grupet e interesit. Do të theksoja që reforma fiskale nuk është se përfundon me këto paketa, pikërisht ajo që përmendet industrinë e peshkimit, dhe do kisha rastin të shtoja këtu që ka një rritje dhe një interes jashtëzakonshëm për zhvillimin e industrisë peshkimit, shumë investitorë dhe të brendshëm kanë investuar dhe me sukses po arrin të realizojnë prodhimet e tyre në këtë sektor. Shfaqja pikërisht e këtij interesi çon në atë domosdoshmërinë e një pakete. Është pikërisht është një, do thoya, reformat shtyhen apo nxiten jo vetëm për shkak të situatës, por jam i bindur që reformat shtyhen dhe përparohen, do thoya përmirësohen politikat fiskale të tjera me radhë dhe për shkak të zhvillimeve të cilët konkrete në terren. Domethënë, dhe konkretisht në industrisë edhe që përmendëm, industrisë peshkimit, unë mendoj që neve vazhdimi kryesor i reformave fiskale është një reflektim dhe është domosdoshmëri ndaj gjendjes, ndaj situatës dhe ndaj pritshmërisë që kemi neve
për vitet e ardhshme. Kërkesës dhe interesit që ka tregu. Sigurisht, kur themi që është prodhimi, sigurisht do t'i krijojmë gjitha lehtësirat e mundshme prodhimit për t'u zhvilluar dhe për t'u rritur. Konkretisht me programin për... Do të ketë dhe lehtësirat të tjera, të cilat ne po i shikojmë, po studiojmë, në mënyrë që të gjejmë ato efekte që janë më të menjëhershme, efekte që janë më të rëndësishme për rritjen e prodhimit dhe sigurisht rritjen e punësimit. Konkretisht për pjesën e programit peshkimit? Programet peshkimit janë në ratë parë heqja e TVSH-s për lëndët e, më thënë, për inputet e saj, më thënë, që janë rasatet, gjitha produkte që përdoren për rritjen e peshkut, por njëkohësisht shikohet dhe pjesa e heqjes së tarifave doganore për këto inpute. Sigurisht për pjesa e pajisjeve do të hyrë në pjesën e reformës fiskale, për të përfshihet në gjithë paketën e makinive dhe pajisje siç përmenda më parë. Bisedimet që po zhvillohen me grupet e interesit, në çfarë linje janë drejtuar? Bisedimet kanë qenë vazhdimsi dhe janë në përfundim e përmenda për zgjerimin e paketës së heqjes së TVSH-s për makinin e pajisje për sektorët, qoftë të peshkimit që përmendëm më parë, qoftë të sektorëve tjerë, të cilat konsiderohen të domosdoshme për të përfshirë në listën e përjashtimit të TVSH-s për makinin e pajisje. Zoti Milo, deri në zgjedhjet e 23 qershorit, që duhen bizneset shqiptare apo qofte dhe qytetarët që janë investues të mundshëm, të presin lehtësira të tjera nga ana e qeverisë? Unë e përmenda që do ketë lehtësira, ne jemi një reflektim të pothuajse të gjithë paketës fiskale dhe përdesa motivi dhe do thoja politika e qeverisë nga 2005 ka qenë ulja barës fiskale, jo vetëm nëpërmjet politikës së drejt për drejt, ajo quhet ndërhyrje apo niveli parë apo gjenerata parë e politikave fiskale, të cilat shprehen në uljen e normave të taksimit, siç është ulja e normës së taksimit të të ardhurave personale në 10%, siç është ulja e normës së të ardhurave të tatimit nga të ardhurave biznesit, nga tatim fitimit, që është përsëri në 10%, ulja e gjitha normave të çfarë do lloj fitimit realizuar nga nivelet të tjera të biznesit apo të ardhurat të ndryshme, të realizuar në forma të tjera, në 10%, ulja e kontributit sigurimore shoqërore, tani vim në të njëjtën logjik të themi të uljes, vazhdimësisë së uljes së barës fiskale, pikërisht duke u përqendruar në uljen e barës për prodhuesit dhe kjo shkon në drejt për drejt në ndihmë apo në nxitjen e prodhimit dhe punësimit. Dhe pikërisht kjo është një nivel i dytë apo një gjenerat tjetër, do thoya, po ta bëja krahasimin me gjeneratat e zhvillimit dhe përmirësimit teknologjik, që është pothuajse e njëjta gjë dhe e ngjashme, ne hym në një gjenerat tjetër të përmirësimit të reformimit të politikës fiskale, që është përcaktimi i prioriteteve në sektor të cilët vërtet janë strategjik. Prandaj dhe këtu vjen përgjigjja pse. Se pa u përcaktuar strategjia dhe të shikohet tendenca e zhvillimit të sektorëve që janë prioritar, që përbëjnë një avantazh për Shqipërinë, siç është rasti i sektorit energjetik, që nuk mund të bësh një politikë të cila nuk ka sens. Pra, aktualisht ne po flasim politikë fiskale që ka esencë, që ka në thelb një efekt të menjëhershëm dhe pozitiv. Marrim rastin konkret, po ta përmend të thoja një shembull, investimi për shumë në rastin e prodhimit bujqësor, heqja e TVSH-s për inputet e prodhimit bujqësor, është një efekt që është menjëhershëm. Vjen vjedhjet e pranverës e tjera, nuk jam specialist i kësaj fushë sigurisht, por efekti në këtë, do thoja, heqja e detyrimit të investitorit për të mos paguar më TVSH-n në import, në dogan, për mallat apo inputet që sjell për prodhimin bujqësor apo agroindustrial, është një lehtësim i jashtëzakonshëm, është 20%, do thoya, deri para këtyre vendimeve, e kostos e barës për të paguar mbi këto inpute, pa filluar, do thoya, kryerjen e investimit apo kryerjen e ciklin, pa filluar ciklin e prodhimit. Se kjo është, do thoya, është një lehtësi e jashtëzakonshme
e shoqëruar kjo dhe sigurisht dhe me investimet të afatgjata, që është inputi, do të thoja, që është taksa mbi kapitalin në kuptimin e TVSH-s, mbi makinit e pajisjet për investime afatgjata, dhe efekti i saj, siç e përmenda, është i menjëhershëm dhe kjo bën që do thoja që të përcaktosh sakt dhe politika në cilën ti bën është politike efektive dhe jep rezultatet e saj konkrete. Po, zoti Milion, unë falenderoj për intervistën. Faleminderit që erdhe.